Në këtë fund viti shkollor, nxënësit e klasave të para të Kolegjit Gjeopublik Eneida kanë nisur serialin e një feste që do të vijojnë të gjithë klasat e para, pasi mbarojnë programin e përvetësimit tabetares. Në këtë festë veçantë fëminore, që është organizuar në sallën e qendrës kulturore të fëmijëve, kanë marrë pjesë edhe shumë prej prindërve, të cilët kanë dashur të ndajnë me ta momentet emocionale të kësaj feste të kthyer në traditë për të gjithë fëmijët e kësaj moshe. Festa është shoqëruar me një program artistik mjaft të pasur. Lidhur me këtë traditë, drejtoresha e kolegjit Eneida Lusha thotë: Festa Abetares është një festë tradicionale e kolegjit tonë. Ne zhvillojmë çdo vit klasat e para e mbyllin ciklin e të mësuarit ABC-n nëpërmjet organizimit të një feste, e cila tregon jo vetëm punën e një viti akademik të zhvilluar nga mësuesët, jo vetëm punën e gjithë kolegjit, por edhe cilësinë që këta fëmijë kanë arritur në një vit të tërë. Në këtë shkollë sapo kanë përfunduar programin e mësimeve të ABC-s në Abetare, rreth 40 fëmijë.